Nis veprimtarin forca e posaçme OFL-së në policinë e shtetit. Si kurrë më parë, komunikimi publik vjen përmes zëdhënësve që tentojnë të fshehin identitetin. E veshur me uniformën OFL, kapele dhe syze të zeza, zëdhënësja informoi të parin sekuestrim që nis në Shijak, në bazë të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar. Operacioni Forca e Ligjit ka vendosur sekuestron e parë mbi objektin kompleksi i shërbimeve Villa Golden. Një sekuestrim i cili në fakt kishte ndodhur prej disa vitesh, sipas dokumenteve zyrtare, rezulton se për kompleksin Gold, gjykata e krimeve të rënda kishte vendosur sekuestro që në vitin 2015. Dalja e dytë e zëdhënësve së OFL-së ishte nga foltorja kësaj strukture të re. Sërish, uniforma mbahej nga zëdhënësja, e që dukej se tentativa për të fshehur identitetin është i qartë, sytë nuk dallohen, ndërsa në këtë dalje kemi mësuar edhe ngjyrën e flokëve. OFL do të informoj publikun vimësisht për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do të kryej.